ne dira më, bësh kriminele, ne do të triumfoj, rëfë të opozita shqiptare, nderim ju, që jeni sot këtu, zbashku, për të protestuar, kundër regjimit të horave kriminelve, nërë për jetë, popull protestues, faleminderit shumë. Nëse në të që dhe jetë të jakës me koncesion, erdi koha që të themi jonë.